Një aksident automobilistik është shënuar mes ditën e sotme në aksin Shkodër-Aniotit. Dy motora janë përplasur në automjet tip Opel në aksin rrugor Shkodër-Koplik. Mësohet se mbi motora ishin dy turist hungarez që po vizitonin veriun e Shqipërisë. Sipas oj aksidentit ata kanë marrë për fat mirë vetëm dëmtime të leta, duke mos rrezikuar jetën. Në vendin e ngjarjes kanë mbritur efektiv të policisë së Shkodrës, të cilët kanë nisur punën për të zbardhur detajet e mëtejshme të kësaj ngjarje, të këtij aksidenti rrugor, që rikthen në qendër të vëmendjes sërish aksin Shkodër-Aniotit, një nga akset më problematike sa i takon njollave të aksidenteve.